Bota e me chuet muzika, nuk ka fe as ka kufi. Bota ime janë oktavat, një shpirt balkanik. Naina, naina, naina. Kjo nxon se po e këndon këngën Bota ime quhet muzikë, të Karolina Goçeva nga libri i muzikës për klasën e 5. Kënga me tekst original është maqedonase, por e përkthyer dhe e përshtatur në shqip. Për këtë nxon si shpesh herë kanë hasur në vështirësi, sepse gjatë përkthimit rrymat e këngëve janë humbur. Por me këto libra nxënësit do të mësojnë deri në shtator, pasi nga viti i ardhshëm shkollor do të ketë tekste të reja shkollore për klasën e 6, klasën e 7, klasën e 8 dhe klasën e 9, të cilat tashmë janë miratuar nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Mësues Janë Behare Mehmedi thotë se shpesh herë është detyruar që nxënësve t'u jep tekste të këngëve shqipe, të cilat i ka transkribuar vetë gjatë dëgjimit nga CD-t e vjetra me këngë shqipe. Çdo herë i ruaj, domethënë, materialet e vjetra. Kam CD, domethënë, me këngë të fëmijëve në gjuhën shqipe. Kështu që jam munduar vetë ta ndëgjoj, domethënë, nga CD-ja, ta nxjerr tekstin, të ulem në shtëpi ta shtypi tekstin, të printoj për çdo nxënës, domethënë, nga një fletë e cila përmban tekstin e këngës, e kështu që nxënësit e mësojnë tekstin, pastaj e lëshojmë, domethënë, me anë të CD-s. E ministri i Arsimit Arber Ademi tha se koha e këngëve të përkthyera ka kaluar dhe se nga viti i ardhshëm do të ketë këngë në versionin original të gjitha bashkësive të ndryshme etnike. Koha e këngëve përkthyera ka kaluar me miratimin e këtyre programeve mësimore për klasën e 6, 7, 8 dhe 9. I jepet fund për këtë gjenerat nxënësish, i jepet fund këngëve të përkthyera. Tash do të kemi këngë në versionin original të bashkësive të ndryshme etnike, ku se cilin nxënës do të njihet me kulturën dhe traditën muzikore të bashkësisë etnike që i përket, po do të ketë mundësi të njoftohet, të familiarizohet, të di diçka më shumë edhe për kulturën dhe traditën muzikore të nxënësve të komuniteteve të tjera. Dhe me këtë dinamik do të duhet të vazhdojmë. Programin e ri të lëndës së muzikës ministri i arsimit e promovoi në qeveri. Ndërkaq në librin e ri të muzikës, sipas Ankica Vitanovës nga Byroja për Zhvillim të Arsimit, nuk do të jetë himni i shtetit, për shkak se programi është përpiluar në periudhën pas ndryshimeve kushtetuese.